Përshëndetje, përshëndetje, për këtë juve mirë se erdhët prapë me një video tjetër këtu te Tibuja. Sot kena ardhur me një video këtë ndryshe që shpeshim njëllë prej titullit edhe thumbnailit. Tibuja ka bo një akont 3. Dhe më thonë sot kam ju tregu se për çfarë akont një bëhet fjallë. Është një akont që më ka pëlqy, kështu që episodi kena mërit me këtë akont kena mi bokejta, kena mëru me marra halëma shumë marrë, me shumë sanë tjera, po mos më vënu shumë veç pja të tregoj se çfarë akont i kam, këtu veç kena këtë farë faqën që më thonë kërësore, ku kena këtë kërën të cien. Armë të skinë, po përshkujna direkt në të inventori, pikazujna dhëjtet e teshave. Këtë skinë po ma thna për majtë qëto këtë bardi që edhe përdo në shqemë zemër mirë. Shkujna të kë, këto e të sezonës nuk bitë regoj heq, e kena këtë skinë. Këtë skinë e kena veç këto një sekundë, për të qëpak. Këtë skinë. Po këtejme të kë, edhe tani vazhdi në meren, e kena këtanë. Qëtë e në skinë që më kam pëlqipa, kjo sezonës ku asë prekna heq, kjo. Që kjo s'ku ka keq? Gjysh t'holla. Që kjo përshkej ka valla. Këto më këtë farë babadimin në malë së veshë heq. Kjo sezonë në nëspet qesëm heq. Që kjo është pak që përmë pëlqen. Nuk është keq. Gjysh përdo ku shumë. Shumë cute. Që kjo ek. Pa lidhja. Granodat më vetik me lop. Beqë mërdheft. Këta këmë thonë në fedem pa lidhja. Qëto e në të mirë alëpës janë tërpijës, nëse kanë të këshmi qërë të ishtë tjera kena. Okej, qëto... Trash. Qëto të mirë alëpës janë të këqia, bënë për rrës e emergjente, qëto pëmë pëlqenjë si dipse. Epse shumë palidhe, po është dipse pëmë pëlqenjë. Qëto është... Zdi. Lala. Së po fulli është për qëto. Shumë palidhja, ma ekstra palidhja që të vesh pikallzojnë, asë është po ma thaj ka qërë. Që kje edhe, kje sezonë së ma thënë, kje ma bre t'i bu dirë në artë ljopë. O zëtë për i të rullaftë jam, dirë për ku kënë, që to. Edhe, këto ma kasapi, palidhja, shumë fëtofë për këtë isha zamër, që to më pëlqenjë shumë si dipse, hitë si dipse, vetë shumë pëlqenjë, shumë cute janë. Që to për më pëlqenjë nuk e di shumë ekstra në të vota, tepër për më pëlqenjë. Dhe që është kejtë zdi, sigur qëto ka më konë njëra që kam i përdojë shumë. Këto palidhe. Rasë në emergjense, këto qëto të mira, këto më i përdojë. Këtë lojë, këto zvonë asë më këshyrë. Këto vëtë sa përdojë nga dushë, kjo palidhe, nuk është në isan kjo. Këto vëtë i sielëse të zdyn, kjo skelet i leshe të zdyn, asë kjo. Nuk ju vinë të njëmë, nuk ju vinë asë më popo veç pikalzojna. Në që ka ndohë të visti ko, këta t'i bu. Që kja? Ninjës nuk nga vinë, zotë ninjës kënë njëtë në rrej këto palidhje. Dhe që është to se di, se që banë thaj nga shumë, që to... E kom kryte që sajna, në një që ka ndohë këshina kryt? Aja, që kja tjetër? Jo, se pasna. Në vë që e kom një falë dëmota. Nope! Dëmota i t'i bu, hajtë pa t'li gjanë në i lopë. Nëse ka nëjë sënë tjetë, nëjë sënë tjetë për të shak që kjo që të më pëlqenjë, nuk e di pëse më pëlqenjë qëto. Nuk e di pëse. Shëmë si ti palive këto. Edhe. Shëmë plak qëto. Shëmë plak. Plak. Prrrr. Edhe. Zdi, qëto jënë te, shëtë jamë. Okej, ka shumë të mira, jo kalzohëm fedhe më to që më pëlqenjë mu. Dhe në që kjo është skinit që në kam më përdojrë, kam më nushë shumë se te për më pëlqenë. Veq me që të farë masken, okej gjizi, me që të në kena. Që kjo kam më këtën që kam më përdojrë ëne. Po si di, më vartë, na indrojnë në ndërkohë, këto janë edhe këto pivne veq do sani që më dogon që e ma interesant. Kjo është e tjetra e patën të dhemë, po pja të regojë se për kuriositet, është kjo nartë. Kjo nuk ka nëjë sen që me kalzu. Qikja... Okej, këto nuk jena i sen që mi avnu vejshin fort. Mështë ta këta i këta më kumet. Opa, shkojnë atë syzët e djelit, nuk ka së të në i sen. Këto shqyqërve që ka këtë maskan që na e përdojna shpesh. Pas kjo nuk është në i sen që ka me përdojna shtatë e kjo. Qëto mama Ica, këto... Ta vesh një sekan ta vejshme, ta kujtojna një të ndjerin. Se ka shpejt. Mmmmm...
Për dhe një kusha kë, shkru në komente nëse dhe një se për kanë e kam fjallin që të shkru në ketë në komente e thuj t'i bu për qëta e ke pas, t'i bu për qëtë lejtar, t'i bu për qëta, për qëta. Nëse dhe një gjigji, më mërmën e që kite dhe një. Okej, okay, shkru në të ashtë të pantollat, ma i tregova, nuk kanë e qenë këto që me kalzu më nalë, me thonë wow, nëse në ekstra. Patikat këto, helmetat i ka këto, dhja. Dhe thonë helmetat kjo. As helmeta vesh më përqen e qke e barda dhe e kaltet. Atë kaltet e zvesh du të një gjithë një kombinim. Këmë si sultan. Qke e barda përshkën me se cilën. Qke si kënës. Palidhe. Qse vesh du të një gjithë një kombinim. Ekstra më përqen qke helmet. Shumë më përqen nuk e di pse. Vesh du të një gjithë një kombinim. Kjo. Edhe edhe. Kjo si qëtë. Kjo që këpëtur ma herët. Ska lidhe kjo fort. Ta në në qëtan. Shënët e backpacks. Okej, okay, këta më me pedeni më këta e përdojrit për këtan, se e pa të vidhimit, që kjo nuk është të keqe, kjo pur palidhe, palidhe, nuk është që më pëlqenjë që të nuk i kësha përdojrë për vete. Që kjo për më pëlqenjë pak, nuk e di pëse, për ma than. Që kjo se disë që më ta, që kjo për shkën me atë karakterin që e kalëgjë më herët, edhe që kjo për shkën me ta. Të me thonë të kjo e dyta poshtë, që kjo për më pëlqenjë se shumë normale, edhe këto dyja që i ka vetë loja gati tri. Dhe më thonë, qëto janë outfitat që i ka t'i buja, nuk ka shumë, po janë diçka shumë t'mira, për shumë që kjo shumë po më pëlqen që e kom t'ashti. Dhe më thonë, nuk ka diçka ekstra, po si me t'kena mishtu halo, kena me mush këto, kena me bo prrrr. Shkojna te armët, kena AR, kena me lujtë edhe një të dëmë, për më kalzu se që shërri, nuk kena me zgatë shumë vesh një 2-3 aksionit të dëmëve. Ok, kjo është AKM-ja, dhe më thonë, kjo është AKM Hellfire, për ata që di në Dane Loot Crate nëzë zgabëj, po Loot Crate është ma të në parkungjën e borrit. Dhe atë është të më thonë me kill message edhe e ka t'i buja është shumë e fort, shumë për më pëlqen. Tjetër e ka dhe një AKM ku është level 1. Po nuk i ka me në këtë se së provojnë e herë me bonë e sen. Këtu i ka akëm e tjera. Shkojnë atë e bërësit, akëtë e në që të talinë nësë. Shkojnë atë e bërësit veç 2 i ka, Skarela i ka 5. M4-a e ka 1, e ka M4-in e Akili që e ka këtë M4. E ka dhe më thonë me kill message. Po e ka dhe glacirin, po e ka level 1. Dhe më thonë, synimi janë për këtë akant është sa një parë me bosh me po upgrade armën me që dhe kill message mas shumë të dhe one hit. Adhe kështë me të gjitha të dzizat me tranu. Ok, këthejme. Grozat më kjo. Kjo nuk ka në isen, në M7-një që e ka veç këtan. Shënë të bolt action, nuk ka asë një snipe me kill message. Po që kjo në të tash më pëlqajke, që shesh. Shumë më pëlqajke. Te i për fort. M24 më këta, apo me kjo. Nuk ishë në isen kjo, apo me një sekund ku me ta mërë kjo. Automatik të skena që me kalëzu, normale. Këto SMG në ka me kill message djem, e ka level 4. E këto këna me kalëzu të ashtë në të dëmë. Nëjse në tjetër s'pedi, nëjse në tjetër s'pedi. Sa një tjetër që më përqaj kështë që këtë pan, që di pëse më ronë të syshë. Këtë pan e kam elektronë nësë s'ka bëj, bret. Po e kam elektronë s'di pëse më përqaj kështë. Hem dhe edhe Dark Devil dhe toksiki për motorat. Dhe me thonë që të janë djem prej armëve e këto. Shkojnë atë të kjerët. Kjerët e ka që të seni që për më përqaj kësh. Seni i dyt në ashtë ta mas gratësiri që mu i me thonë që ka me bolla ka mës. Që për bjani tretit ashtë. Ish kjerë. Kjo level 6 e ka këtë kjerën. Te për i fort. Ma i shvejtë si bitit ashtë. Se për bjani si shpesh me përmen. Ma i shvejtë si bitit ashtë 100%. Edhe e ka që të... Sol 5 ashtë a i shtim. Apo nëzë të njësë më pengu se më të po videon. Level 4 e kiti e në level 6, GG. Shut the fuck up. Ok, edhe që ka për pëlqen? Kjo datësia, shumë e fort. Asë këta se ka përdo këtë dikush, s'pe përmeni, edhe ka qëtë motorcycle, level 1. Dhe me thonë qëto janë këto që a i ka, edhe qëta e paska, tjetër një sekund të këshira mujna, others, këto nuk i paska asë një, po këto kësën të kërami a mojnë e një, kërami e shnuk në ikon. Dhe me thonë djemë nuk ma mërmene që këmë harru në isen, edhe nësë gabe e ka granada me kill message, prit. Po e ka dhe granada me kill message. Dhe me thonë që kësh granada që ka me kill message, me sage. Edhe që të smoke e këshën të fort. Tjetër së mërmene që ka në isen që këmë harru. Këto aeroplana, se di si jam që e marrë në aeroplani. Qa që qëto nuk keni nevoj, këtë si janë isen të rëndësishme me thonë fundi fundit. Me Luanë, të dojtë pëllu që të Luanë. Masë edhe jam si Luanë si Zhegrova. Dance ati ka qëto një dance që e për ma thaj kërë vërsh që kjo për të kumet. Që kjo për ma thaj kjo. Këtë e më i lo? Fry 9.
Gjigjit jam. Vajzhona me të dëmë, për mi kalzoha me kilmesin se qysh dokon me emrin tem, me Angry Tibu, edhe kjo dhe me thonë okon inventori Tibus, nuk ka diçka ekstra, po kena me bo, me ko kena me bo sama, që me thonë sama mirë, sama dvleshëm, në të këtini kena me rrit me glacier me Kate, edhe vajzhona me të dëmë. Gjitha në dhe video, uhuhu, Tibuja, u qunë saba. Team has scored for the first time! Clear! Cover me! Target down! Reloading! Enemy down! The blue team has scored for the first time! Okej, erdhe dhe fundi videos, faleminderit këtë juve që më keni kështu drejt tash, shumë faleminderit për këtë juve që më keni përkra, pa mos për këtë dyve kove të fundit. Shumë faleminderit gjithë dhe më sërën këtë me bo like, me bo subscribe channel dhe në më sërën me lunaj komend që fare do një, edhe më sërën me bo share bashkë me shok të ju. Kjo kje fundi më sërën i son të jena live në YouTube, e sigur gjithë dhe ti bu PUBG Mobile Play Order State. Natën mi keve, natën mi kamit për live. Kalu shimi këtë edhe shimi video të tjera. Peace out.